Stacioni policisë Velipoj referoi materialin e prokurorisë ku nisi procedimi penal për një 15-vjeçar banues në Shkodër, pasi gjatë kontrollit fizik shërbimit të policisë i gjetën një prerës thik i cili u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë, në vim të informacionit të dhënë ditën e gjeshme për një aksident në fshatin Barbullush, policia rrugore bën me dije se ka nisur procedimin në gjendje të lirë për veprën penale shkelje e rregullave çarkullimit rrugor për drejtuesin e automjetit të përfshirë në aksident, shtetësin me iniciale MV 32 vjeçë. Sektori i policisë rrugore referoi materialin në prokurori ku nisi procedimin penal edhe për një 16 vjeçar pasi u kap duke drejtuar motomjetin pa leje drejtimi. Komisariati i policisë Vaudesh referoi materialin e prokurorisë ku filloi procedimi penal për një 68 vjeçar banues në fshatin Koman, pasi ka ndërtuar një objekt pa leje përkatëse. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm në Shkodër për veprime të mëtejshme.